Kryeministri Edi Rama ka qenë dje në qytetin e Shkodrës ku ka prezantuar dhe kandidatin e Partisë Socialiste Benet Beci. Ai u ka kërkuar shkodranëve që të votojnë Partinë Socialiste dhe anëtarët të Këshillit Bashkiak për t'i dhënë Shkodrës investimet që ka nevojë. Rama gjatë takimit e shprehur se ka një gërç mes qeverisë qendrore dhe asaj vendore, pasi kjo e fundit nuk jep lejen e ndërtimit për projekte të rëndësishme. Beneti është një kandidat I cili është kandidati më pangjyrë që mund të gjenim ne. Po ta kishim lërsuar nga ana partijake, është një kandidat zero. Edhe asë nuk do nga kishe shkuar mëndja që mund ishte për të përfaqësuar Partinë Socialiste në një garë për një bashki. Por, arsyeja pse unë mendova dhe pasaj të gjitha e mbështetën kandidaturën e Benetit është cia e tij për të menaxhuar, aftësia e tij për të projektuar, aftësia e tij për të ndjekur zbatimin e projekteve. Më vjen për të qeshur në fakt kur dëgjoj që ne nuk kemi bërë asgjë për Shkodrën. Rruga Shkodër-Velipojë është bërë. Është bashkinë e Shkodrës. Dhe e ka bërë qeveria jonë. Nuk e ka bërë ai qeveria tjetër. Rruga për në theth është bërë, sot shkon me rrugë deri në qendër thetit, nuk e ka bërë ajo qeveritet, e ka bërë qeveria jonë. Rrugën Velipoj-Shëngjin, apo Shëngjin-Velipoj, po e bëjmë ne. Por, në të treja këto raste, bashkia e Shkodrës na ka nxirë jetën. Për letra, për shpronësime. Asë gjithë tjetër nuk kemi nevoj, sepse këto janë rrugë të për cilat nuk I marim leje bashkisë. Shkodra është e vetëmi bashkinë në Shqipëri, ku kazanët e plerave mbulohen nga plerat. Nuk ka tilla në Shqipëri. Atyre që I thonë Edi Ramas në të Shkodrën, ju them që ka shumë më tepër gjasë që Shkodrën ta du unë më shumë se sa ata që ju vinë, Shift këtu, që s'ka në si lidhe me Shkodrën, se mund paktën një pjesë gjaku dhe kam nga Shkodra. Kreu I qeverisë më herët është ndalur në Malsinë e Madhe, ku ka prezantuar kandidatin Tonin Marinaj, me pas ka vijuar turin në Shirok me bizneset, ku tha se është bërë gati projekti për ujësielsin, janë bërë tenderat dhe të Shirokës dhe të Zogajt, dhe është lidhur kontrata për të filluar punën, por bashkia nuk na jep lejen.